Qeveria Rama 3 do të shpallet javën e ardhshme. Kryeministri Edi Rama deklaroi në mbledhjen e fundit me ministrat aktual se duhet të vazhdojnë punën deri në largimin nga detyra për të mos humbur asnjë minutë. Ai tha se fokusi do jetë te kryesia efektive dhe stoli i rezervave në një skuadër kampione, duke e quajtur këtë avantazh përballë kundërshtareve. Qeveria e re do të shpallet javën e ardhshme dhe ju natyrisht do të vijoni të gjithë punën deri në minutën e kalimit detyrës, pa lënë asnjë ditë shkoj kod. Fatmirësisht kemi një skuadër kampione, ku ka shumë zgjedhje për çdo rol, dhe kampionati 4 vjeçar që ka nisur të nesër me zgjedhjet fundit, kërkon jo vetëm një formacion të mirë qeverisës, një kryesi të mirë të grupit parlamentar apo një kryesi efektive të vetë partisë, po dhe një stol rezervash të gjatë, si gjithon në sportet kolektive, për të pasur në vimësi mundësi energjizimit skuadrës. Ky është në fakt avantazhi ynë i madh në krahasim me rivalët dhe duhet gjithë bashku ta kultivojmë këtë avantazh. Me shumë mirënjohje për gjithë ju, për mbështetjen e pakushtyer, bashkëpunimin e palodhur, kontributin e pakushtzuar që secila dhe secili prej jush dha në këtë qeveri, sipas natyrës dhe mundësisë vet. Ju falenderoj edhe një herë për gjithë këtë periudhë sfiduese kohe që kaluam së bashku në tryezën e qeverisë së Republikës së Shqipërisë. Ky është avantazhi jon përballë kundërshtareve. Ju falenderoj për këtë kohë sfiduese që kaluam së bashku, që dua ta mbani parasysh edhe nëse nuk do jeni në mbledhjen e parë të qeverisë së re.